Nga zema e Darit tek Sokol Holdashi, Kreshnik s'paju tregon çfarë ndodhi me demokratët që shpallën kandidaturën për të marrë drejtimin e selisë së Partisë Demokratike. Kush e ka radhën? I shkriu i aleancës kuqezi Kreshnik Spahiu në një postim në Facebook ka lënë të kuptohet se kandidatët për kreun e Partisë Demokratike i pret fatizi, ja dhe postimi Spahiut. Zgjedhjet e lira në Partinë Demokratike dhe fatizi kandidatëve për kryetar, Eduard Celami, emigrant në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Azem Ajdari vrar, Gramos Pashko i vdekur në aksident, Sokol Oldashi i vdekur në aksident, kush e ka radhën? Shkruan Kreshnik Spahiu.